Pandemia COVID-19 ka goditur rënd ekonominë shqiptare, duke ngadalësuar aktivitetin ekonomik në të gjithë sektorët. Sipas guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Gent Seko, pasigurit për të ardhmen pritet të shoqërohen me një tkurje të ndjeshme të konsumit dhe investimeve private në vend. Rekuperimi i ekonomisë vlerëson Seko do të jetë i ngadalt, dhe rritja pritet të kapë sërish ritmin gjatë vitit të ardhshëm. Aktiviteti ekonomik në vend vlerësohet këtë shënuar pikun e ngadalësimit në tremujorin e dytë. Të vijoj të mbetet në territor negativ gjatë 2-3 mujorve në vijim dhe t'i kthehet rritjes në vitin 2021. Ky skenar është i kushtëzuar nga ecuria e mëtejshme e pandemis, nga shpejtësia e përmirësimit aktivitet ekonomik në partnerët tan tregtar, nga ndikimi pandemis në sjelljen e ardhshme të biznesit dhe të konsumatorit, si dhe nga efektiviteti në kohë i masave fiskale, monetare dhe financiare të ndërmarra deri tani. Sipas guvernatorit Seko, zgjatja në kohë pandemisë dhe riprezentimi i masave për distancim social për mos përhapjen e virusit do të kërkoni një lehtësim të mëtejshëm të politikës monetare si një përgjigje për menaxhimin e situatës.